Mirë se u rikthyet në program. Është koha kur gjithë secili prej nesh mendon pushimet. Tek e fundit nuk s'ka si abundon sepse afrohet korriku, afrohet gushti edhe ka të nevojshme periudhën e shkëputjes nga puna. Shumë zgjedhin që me buxhetet e mbledhura gjatë gjithë vitit të tilon paratë për paketa të ndryshme turistike apo për shërbime të ndryshme në raport me pushimet e tyre, të cilat më pas o i zhgënjejn ose nuk janë ato që ata kanë bler. Un kam në studio zonën Elona Gjondeta, e cila është operatore turistike. Mirëmëngjes, faleminderit, vjen si pjesë e tregut operatorëve turistik. Flora Xhamani Baba është kolege jonë gazetar, po mbulon pjesën e turizmit. Mirëmëngjes Flora. Mirëmëngjes, faleminderit. Ka shumë nga ata që zhgënjejn. Për shumë arsye, sepse produkti i bler në fund nuk është ai i premtuar nga agjencitë të ndryshme. Nëse fillimisht fillon dhe sqaron si operohet në treg për një produkt turistik. Si operohet nga agjencitë? Nga agjencitë. Praktikisht tregu është i ndarë në disa klasa, themi operatorësh ose agjencish, ku iniciusët janë tur operatorët, ata që kanë produktin bazë, dhe kryesisht janë ata që charterojnë. Dhe këta janë 5 ose 6 maksimumi në treg, të cilë shpërndajnë produktet në rjetin e gjërë të agjensive, të cilët janë subkontraktor dhe që shesin për logaritë të këtyre agjensive, për të kaluar më pas të sekserët që janë informal dhe që japin informacione shpesher të cunguara dhe klientët, dhe pasnajt të fundit janë klientët që marrin informacionin për produktet. Shive, në një kohë të informacionit të gjithanshëm dhe të kudo ndodhur, mjaft kesh mundësi edhe verifikon në çast në përmjet një telefoni apo një kompjuteri se ajo çfarë është duke të shitur është informacioni vërtet apo jo. Ka shumë njerëz cilët ndoshta edhe kur paguajnë parat dhe shkojnë pastaj në vendet që i çoni, po përgjithsisht vendet që ofrojnë këto paketat e plota, janë zhgënjur sepse përshkrimet që u jepen nga agjencitë nuk janë ato që gjejnë në vendin ku shkojnë. Në vendin ku shkojnë për të pushuar, nuk gjejnë të njëjtin komfort, komoditet, nuk gjejnë të njëjtën, u diun mikpritje. Në një ran kohët se paguajnë më shumë se çdo. Këtu ka tre kategori. Të parët janë ata klientë të cilët nuk marrin informacionin e duhur dhe kjo ndodh për shkak se ata nuk kanë shkuar tek ai që mund t'u japë informacionin e saktë. Dhe këtë informacion ata duhet ta marrin në agjencinë bazë dhe jo ndërmjet të dytëve ose të tretëve. Unë do t'i sugjeroja që këtë informacion ata të jenë shumë persistent për ta marrë atje ku duhet dhe si duhet. Natyrisht ata që kanë informacionin, kulturën, mundësin për të naviguar në internet, që kanë një njohuri të gjuhës, mund të ta bëjnë në përmjet review-ve të ndryshme që jepen në sajte të ndryshme, ndërkohë që ata që vinë nga zona rurale dhe që se kanë këtë mundësi ose janë të kufizuar në këto mundësi, për shkak dhe të formimit të tyre, duhet ta marrin saktësisht nga agjencitë të cilat duhet i shikojnë si shohin avokatin apo doktorin. Duhet të jenë shumë fedel në këtë drejtim. Çfarë përcaktimi? Dakor. Sepse nëse do ta konsiderojnë të tillë një agjenci që njeh klientin, njeh mentalitetin, njeh fuqinë e tij ekonomike, njeh pritshmërinë e tij dhe natyrisht produkti që do t'i ofrojë do të jetë i saktë. Pra kur flasim për një lloj besueshmërie të ndërtuar. Eksakt. Sa gjasa ka që të paktën një informacionin që jepet, informacionin përshkrues për një produkt të ketë edhe reklam të shtuar aty brenda, këtë disa shërbime që ndoshta s'ofrohen asnjëherë, okay, pra të ketë një fryrje të ofertës. Kjo bëhet në pjesën më të madhe të rasteve nga subagjentët, nga nën kontraktorët ose nga sekseret, të cilët nuk e shikojnë klientin në një periudhë afatgjatë, por e shikojnë për një fitim afatshkurtër. Qartë. Një tur operator që ka 15 ose 20 vjet në treg nuk mendon të bëj super reklam për një produkt sepse di që kjo super reklam do t'i kthehet në bumerang. Edhe mund t'i kthehet në anti-reklam. Në momentin që klienti shkon dhe gjen diçka të cilin ai ja ka premtuar dhe nuk e ka gjetur. Natyrisht, kjo është nuk është absolute, është relative, sepse paketa është e përbërë nga halka të cilat jo të gjitha varen nga tur operatori. Nga biseda me ty ndjej që duhet thrast në komunikim shikuesit tan të mëngjes. Që do të dali numri i telefonit në ekran, si gjithmonë ju mund të na telefononi, a jeni zhgënjur ju her pas here nga produktet turistike që keni bler? Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është, si përpiqeni të shmangni në një herë të papritur? Ata jeni ju verifikus mbi produktin që bleni, apo përgjithsisht i besoni ati që shkoni dhe paguani parat dhe nuk e di si e zgjidhni në një herë të papriturën? Tani hym diskutim bashkë. Jo, dakord, sepse kjo pyetja e drejt për drejt, shua, jeni zhgënjur ju në një herë në një masivitet të 100% të pa diskutim që ka plot që janë zhgënjur bile ka klientë që kanë ngelur dhe në aeroport. Problemi është që do të ndërhyja sepse ka dy kategori klientësh, përveç rasteve
natyrisht optimale, sepse në çdo operacion dhe në çdo biznes ka dhe probleme, ka dhe bariera dhe hipokrizi dhe gënjeshtër që unë them që s'kam zhgënjur ndonjë klient. Por ka dy kategori. A kemi shkruar mirë, a jeni mashtruar nga prenotimet? Nga prenotimet. Bukur shumë 355247299 na telefononi, gjithë secili mund të ketë një histori për tregu. Ndërkohë që ka klientë të cilët pritshmërinë kanë më të madhe se sa ajo që juve ju ofron, ose që ju i ofroni. Dhe ka dhe klient, kategori e tretë, që kanë probleme me veten, që mund t'i ofrosh gjithçka, edhe nuk kënaqen asnjëherë. Flasim gjithmonë për pjesën e zhgënjyerve këtu. Njerëzit janë qenie shumë komplekse që janë shumë e vështirë. Ka edhe klient besnik që për shembull nuk e ndrojnë agjencinë pikërisht për arsyen se kanë qenë të kënaqur herën e parë dhe vazhdojnë ta zgjedhin, por pjesa e zhgënjimit është si ajo si ajo hera e parë që të vjedhin në kuptimin që duhet jesh i kujdesshëm e para e punës sepse ku shkon të prenotosh. Pra, që ti të shmangësh sa më shumë të paparashikuara në udhëtimin tënd, qoftë në Shqipëri që ekziston një informalitet shumë i madh, pra nuk ka akoma agjenci të cilave ti mund t'i besosh atë udhëtimin tënd në paketë plot, siç ndodh me paketat outgoing, por ama në qoftë se ti nuk do të zhgënjehesh, pra je një klient me pritshmëri të lartë, nuk do të zhgënjehesh. Merr masat e duhura që në fillim, se ne nuk po flasim për atë përqindje që ti shikon 5 fotografi të bukura në një katalog, se natyrisht pjesa më e madhe janë Photoshop. Po një hotel nuk do t'rregoj kuzhinën, pra do t'rregoj dhomën e pritjes, në sensin figurativ të fjalës. Kështu që gjithçka aty është pa diskutim e bukur. Pjesa e asaj që ti nuk shikon dot në një katalog ose në një informacion, është pastaj që ti mbetet serioziteti i agjencisë që ta ofron ty këtë paketë. Dhe nëse ti zgënjehesh një herë, pastaj agjencia në drejtimin tënd është e djegur përgjithmonë. Megjithatë Flora ka shumë nga ata të cilët zgjidhin të shmangin agjencitë edhe të hyjnë me aq mundësi sa kanë prontime personale. Okej, okay, si mund të hyjë një paketë turistike për në Sharm el Sheikh ose në Dubai? Ma thuaj ti. Në mënyrë mundet? Po s'ka, nuk mund. Se, mundet. Mundet. Mund ta bëjnë online, por në momentin që e bëjnë online apo rezervojnë në booking.com, në qoftë se ata zhgënjehen, nuk kanë një derë ku të trokasin dhe nuk kanë këtë shajt. Atëherë përveç kësaj. Okej, nëse shihni agentin edhe si një vend për të shfryrë shumë mirë, po është në psikologji dhe në mentalitetin e pjesës madhe të klientëve, në momentin që unë do paguaj diku dhe do të kem një problem, do kem këtë thras. Dhe unë jam shumë dakord dhe i sugjeroj se prandaj agjencitë ekzistojnë për të zgjidhur problemet. Dikush që bën një rezervim në booking.com nuk ka ku ta ankohet. Shikoj, duhet të ekzistojë jo vetëm kultura e prenotimit. Në fakt nuk ka. Okej, okay, po mund bësh një koment në Booking, në TripAdvisor etj. Nuk kanë gjetur vetëm tek klienti kjo punë, tek komenti. Megjithatë, qëndrojmë pak tek çështja e komunikimit. Ka shumë nga ata të cilët kur vendosin të lënë paratë dhe të blejnë një produkt, unë nuk e di, ju ma thoni, nëse shkojnë me kuriozitet për të pyetur agentin mbi çdo gjë që presin, apo mjaftohen thjesht me entuziazmi dhe euforinë e pushimeve dhe mbyllin aty historinë. Klientët janë të ndryshëm, kërkesat janë të ndryshme. Po përgjithsisht kush lloj ose kush tipologji klienti vjen tek ne një operator turistik? Ne kryesisht jemi bazuar në klient besnik edhe fiks. E kemi shumë më të lehtë të punojmë. Natyrisht shërbejmë natyrë që vinë për herë të parë dhe ajo që ne ofrojmë është maksimumi informacionit të mundshëm, ju pëlqen ose s'ju pëlqen. E vërteta absolute të nxjerrë më faqe bardh. Pastaj pritshmëritë nuk varet nga ne. Po a mund të më thuash pak a ka vërtet një sinqeritet kaq superior në këtë treg, sinqeritet, Flora? Unë e kam provuar, unë kam udhëtuar edhe me agjencinë e Elonës, pra kam marr paketë plot, edhe e vetmja gjë që na doli jashtë jo parashikimit, por një gjë që ndoshta nuk varet në dorën e agjencive, ishte çështja e vizave dhe e pritjes në aeroport kur arritëm në destinacion, s'ka rëndësi se ku. Edhe pastaj pjesa tjetër ishte ashtu siç ishte thënë, bile për mua personalisht ishte një bollok i panevojshëm, në sensin që janë këto paketat all inclusive që janë të pengopshme, domethënë personalisht nuk jam noi fan si madh, domethënë i këtij lloj udhtimi, por ama kjo është një gjë që shqiptarët vazhdojnë ta duan sepse ende janë të pangopur me bollëkun në pushimin turizëm. Pastaj varet, thash, agjencitë shqiptare, këto 5-6 operatorë që përmendi Elona, se pastaj nën kontraktorët janë diçka tjetër, sepse ka pasur edhe agjenci që i kanë lënë njerëzit në aeroport për shembull. Pra që s'kan paguar hotelin atje dhe njerëzit kanë mbetur dhe kanë ardhur me shpenzimet e tyre, kështu që nëse në telefon tani do marrë dikush nga kjo kategori të zgjënjyrës pa diskutim, që ata kanë gjithë drejtën që ta dëgjojmë. Merrni kufjet dhe dëgjojmë Ilirianën që na ka telefonuar nga Tirana. Mirëmëngjes Iliriana. Mirëmëngjes Ena, përshëndetje. Po të dëgjoj. Ju uroj për emisionin. Jam një ndjekës e rregullt të emisionit tuaj Wake Up.
Faleminderit. Tashi, unë përqendrova te ky emision. Kam një diçka. Sapo jam kthyer nga një udhtim turistik nga Parisi. Shumë mirë. Tani, informacionin që morëm ne para se të niseshim ishte që gjithë guidat do t'i bëjmë brenda për brenda Parisit, kudo që kemi vajtur, në muze, në kullën e Eiffel, në Arkun e Triumfit, etj. Etj. Do t'i bënim me autobuz. Tashi, unë kam një zhgënjim të vogël, në thojza po e them këtë, sepse isha nisur që udhtime do t'i bëjmë autobuz dhe do shikoja çdo gjë nga autobuzi dhe ecit në këmbë, unë kam udhëtuar me metro, me tren. Ditën e dytë, jo ditën e parë. Tashi për këto unë nuk e di. A është informacion jo i duhur nga ana e agjencisë ku mora unë? Apo ti thua që luan agjencia me këtë pjesën? Pra, diska, nuk kam asnjë gjë për agjencisë. Jo, nuk kuptoni drejt. Jo, më kuptoj, këto janë papriturat. Këto janë vogël për këtë. Këto janë papriturat. Sepse unë me metro nuk po fus shpenzimin financiar që bëra unë. Ato nuk e llogarit fare, sepse u vajta për qef me dëshirë që të shikoja Parisin. Por ishte vetëm udhëtimet që kam bërë, i kam bërë me metro, me tren. Qartë. Ditën e dytë. Qartë. Mirë, dëgjoj, Parisi, okay. Mund të kishe lëvizë, mund të kishe lëvizë në ca vende edhe në këmbë për shembull, e kishe kursy dhe metron. Po Iliriana, kjo është për vatu, faleminderit që na telefonove. Ja, këto janë papriturat. Ka shumë njerëz që i u premtohet diçka, e ngren kokën e tyre, pra e fillojnë e imagjinojnë kur në terren gjejnë diçka krejt tjetër. Okej, okay, kjo kishte dy aspekte, të lëvizjes me metro. Në sezonin si është premtuar që lëvizjet do të bëhen me autobus, natyrisht në metropole të mëdha siç është Parisi, ka zona ku autobusi nuk është lejuar të hyjë. Po duhet shpjeguar kjo punë? Pikërisht. I duhet shpjeguar. Dhe problemi i agjencisë në këtë rast është vetëm mungesa informacionit që nga ky itinerar në këtë ju do të keni mjetin e transportit dhe në pjesën tjetër do të lëvizni me mjete të tjera, metro, ecje, domethënë e lirë këmbësore etj etj. Dhe problemi i dytë që mua më bëri përshtypje ke zonja ishte çështja e pagesës nga klientët e metros. Nëse thuhet që dita është e përfshirë dhe është e inkluduar në paketë, pagesa duhet ishte hequr nga agjencia dhe jo nga klientët. Në një sekond, jo, vetëm të informohen shumë mirë, meqense jemi këtu për të futur sa më shumë kulturën e prenotimit po dhe të informimit. Për shembull, në paketë mund të mos jenë të përfshira, fjala vjen vizitat në site kulturore, në muze. Pra nëse thuhet nuk janë të përfshira, duhet pyetur më përpara, edhe sikur agjencia të mos e thot, po themi ose të mos e ketë shkruar në katalog, sepse mund të ekzistojë që duket sikur një bilet që kushton 20-30 euro fjala vjen, ti se ketë përfshirë në çmim, por ti e kërkon si klient me mendimin se i ketë gjithat paguara dhe normalisht ajo nuk përfshihet. Qartë, Flora. Megjithatë, nëse të papriturat ndodhin pavarësisht interesit që klienti ka pasur, në rastin konkret po marrim Lilian që na telefonoi, ka pyetur tur operatori me autobus, po me autobus. Me autobus, me autobus. Dhe në fakt ka shkuar me metro. Pra sido që të jetë, i është gjendur përpara këtyre gjërave të cilat ajo pretendon. Si t'ja bëj dikush që gjendet përpara të papriturave? Të dyja mendojnë, ju lutem, dhe menjëherë pas të dëgjojmë lirin. Unë kam të menduar dhe të provuar, po lëmi lirin. Lëmi lirin ta përgjigjet nga na ka telefonuar nga Tirana. Mirëmëngjes Ilir, po dëgjoj. Mirëmëngjes Anam. Po, dëgjoj me vëmendje. Nuk jam me agjencitë turistike të prenotimit, por ne kemi paguar 4 bileta familjarisht nga për në Gjermani, për në Frankfurt. Dhe biletat kanë shkuar 850 euro. Ajo kompani falimentoi, Beleri ka qenë. Tashi ne ndihemi si të mashtruar si nga firmat piramidale, sa ato lek ikën. Asetet Beleri kishte u sekuestruar nga shteti. Çao bë me ne, domethënë. Iliro, më këtë bëjë pyetje që nga të di unë, për shumë. Kështë sektor tjetër. Kështë komplet sektor tjetër. Kështë komplet sektor tjetër, po legët e shqiptarëve si ikin. Nuk është shumë tjetër, se kjo ndodhe dhe me agjensi turistike, jo vetëm me kompanitë ajrore. Po, nëse nga këtë përgjigje jonë, apo? Natyrisht janë raste që ndodhin, jo vetëm në Shqipëri, por ndodhin në gjithë botën, falimentimet janë evidente dhe janë reale dhe ndodhin kudo, nuk janë të shpeshta, por natyrisht ndodhin. Dhe kjo është një nga arsyet që unë do të vazhdoja të insistoja tek klientët shqiptarë që prenotimet t'i bëjnë në agjensi apo kompani të konsoliduara që kanë historinë në treg, që janë të fuqishme dhe nëse unë do t'isha në vendin tuaj, nuk do të prenotoja me kompaninë tuaj low cost, me pak histori, po do të prenotoja me Austria, Airlines ose me Lufthansa. Gjithatë, kjo është zgjedhje individuale, gjithsesi që merr të rrezikun. Patjetër që po.
si t'ja bëj një klient që të shmang të papriturat? Befas gjendet, ka vajtur në vendin që ka lëvizur pra nga Shqipëria, ka vajtur në një prej vendeve që i është ofruar ose ka bler shërbimin, por si dalin gjërat? Cilat janë sjelljet e para që duhet bëj? Ta kapi paniku dhe të filloj të ulurasin telefon tek operatori, apo tjetë eficient dhe t'i zgjidhi gjërat më njërë praktike si? Unë do sugjeroja telefonata me një hershme tek ai ku ka bërë prenotimin. Naturisht, nëse prenotimi është bërë direkt të operatori, zgjidhja shumë e shpejt, është në kohë reale dhe është më eficiente. Nëse kjo është bërë me të dytë, me të tretë, sekseri akoma më largë, kjo do t'i hajko dhe do t'a penalizoj. Përveç kësaj, besoj, kur janë udhëtimet të prenotuara nga agjencitë dhe kryesisht në grup siç ndodh me udhëtimet jashtë, ka gjithmonë një guid. Çdo agjenci pra ka një guid me vete që i shërben. Ka një njerëz kontakt. Pa diskutim që ka një njerëz kontakt. Udhëtimeve masive, charterave. Jo, udhëtimeve individuale, sepse në udhëtimet individuale nuk besoj se njerëzit janë kaq, si të them, kaq mendje lehtë sa ti besojnë një operatori të panjohur ose një agjencie, po themi bisht pas bishti. Dhe pastaj të pretendojnë që të marrin një, ku diun, një paketë besueshme ose një shërbim besueshëm. Domethënë, në këtë sens, faji prapë në thonjza kryesor është i vetë klientit i cili nuk është siguruar më përpara për të marrë shërbimin në një burim serioz, siç ndodh te të gjithë, domethënë, është njësoj sikur ti besosh smundjen tënde një nga këto shërojnjset popullore dhe pastaj të shkosh ti kërkosh llogari që nuk ishte kështu, më kupton? Pjesa tjetër pastaj është kjo zgjidhje që duhet patjetër është dikush që të duhet. Është ka shumë nga ata që e zgjidhin në mënyrë thash dhe një herë vetë eficiente këtë punë. Ajo është më e mira e mundshme që ta shikosh me sportivitet si një pjesë aventure që të ndodhi në udhtim. Po nuk kuptoj një gjë tjetër. Shkojnë në internet dhe përgjithsisht blejnë produkte të cilat online shiten me përshkrimet, të cilat janë përshkrimet fikse. Si mundet po ashtu dikush i cili e bën këtë flora që të shmang edhe ai të papriturat që mund t'i dalë? Në burim, në gjithmonë pyetjet bëhen në burim, pra ti sqarohu ose informohu deri në detajet më të hollësishme. Paraprake, para se të bësh lëvizjen financiare. Paraprakisht informohu shumë, përpara se të udhtosh, informohu shumë. Pyet për çdo gjë që nuk ke të qartë në kokë dhe merr masa, sepse nëse ti shkon me mendjen për të marrë dy informacione të përgjithshme që kanë gjithmonë degëzime, pra asgjë nuk është kaq e ngurtë edhe kaq e përcaktuar mirë, është duhet jetë detajuar, domethënë është po, informohu shumë përpara praktikisht. Jo më kot përmenda ekzistencën e 5 ose 6 operatorëve të mëdhenj. Ajo që ne bëjmë për të dhënë informacion të sakt nuk është vetëm informacioni i shkruar në media. Okay. Jan fam tripet, janë infoturat që do të thotë të gjithë agjentët shkojnë dhe shikojnë live hotelet. Informacioni që jepet kur ti ke parë diçka live është shumë më i sakt se ai që jepet i shkruar, sepse dhe mediat e huaja gënjejnë. Eva nga Tirana na ka telefonuar. Eva, po dëgjoj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, no? Mirëmëngjes. Kush është rasti yt, Eva? Atëre, ideja është mashtrimi i prenotimeve. Uh-huh. Jam mashtruar edhe shumë rënd band madje, me koste shumë të mëdha. Si për shembull? Vjet në një agjenci shumë të njohur në Tiranë, tek ambasada amerikane, sepse si shumë e di. Edhe prenotova 3 muaj përpara, se është ideja që mund të bije më dje si kosto. Uh-huh. Uh-huh. Në Turqi. Edhe ja parapriva zonjës, i thash në rast se unë e anulloj si prenotim. Çfarë do më bëhet? Do të kthejmë parat ndash, thjesht më njoftoni 10 ditë para më tha zonja. Edhe unë 10 ditë para i thash, mund ta bëj një javë, jo 10 ditë kaq të gjatë. Më prit, më tha. Prita unë 3-4 ditë edhe më pas më tha që Eva, nuk mundem, ti do hikësh në Turqi. I thash, atëherë unë do më kthesh parat mbrapsht, sepse kam paguar 900 euro, as si bëhet fjarka nuk të kthej parat mbrapsht. Po i thash të paktën mbaj dëmin tëm, biletën 300 euro, biletën e avionit, as si bëhet fjarka nuk të kthej as një para mbrapsht, edhe jam shumë e zgënjur, atë vit 900 euro mi mbaj zero, edhe një doja denoncoja, po thash nuk i hyra më kësaj punë edhe. Ava, po dëgjoj nga zëri yt që ti je shumë e prekur edhe shumë kohë pas kësaj që ka ndodhur, apo? Shumë e preku dhe shumë doja diku të çfryja, po. Për dakord, ke shumë drejt, janë 900 euro të tua, 900 euro nuk gjen rrugë. Ti ke punuar për të kapur ato para, kështu që e kuptoj, janë kursimet të tua. Mirë, Eva. Ideja është që ai i mashtruar këtu ka mashtrime kështu asnjëherë fare, domethënë të bëjnë edhe për fal edhe për shpërndarje, të bëjnë edhe për budallënin, të thonë që po, ti mund t'i kthesh, mund ta anullosh, edhe më pas të mbajnë paratë, të mbajnë gjitha edhe. Qartë, e kuptoj. Eva, falenderoj që më tregove rastin tënd.
Do më ndihmosh me pjesën e parë sepse nuk e dëgjova për shkak të Eva kishte prenotuar fillimisht për një javë. Okay. Pastaj i është dashur që ta shtyë për diku tek 9 apo 10 ditë, i është pranuar kërkesa, pastaj ka shtuar një lloj pagese. Jo, nuk i është pranuar kërkesa për ta shtyr, ka dhënë një pagesë fillestare, pastaj ka kërkuar që ti rimbursohet. Ti rimbursohet. Okay. Pra të marr sa para mbrapsht, tur operatori ka thënë as që bëhet fjalë ti marrësh para mbrapsht. Okay. Dhe ka njerëz që janë mashtruar në këtë lloj forme. Nuk quhet mashtrim. Sepse ka disa deadline, ka disa deadline të cilat nuk varen nga tur operatori, por varet nga hotelet dhe nga partnerët lokal, të cilët thonë nëse prenotimi i një dhome është bërë nga kjo datë në këtë datë. Edhe pse bëhet me early booking, pra me nëse është early booking është totalisht e pakthyeshme. Aha. Do me thënë, këto janë politika të cilat nuk iniciohen nga tur operatorët shqiptar dhe nga asnjë tur operator ndërkombëtar, janë politika të hoteleve, qa? Sepse dhoma nuk është mish që do ta futesh në frigorifer dhe nëse se shet sot do ta shesësh nesër. Në momentin që ti ke humbur shitjen e kësaj dhome në datën 20, kjo nuk mund të shtyhet për datën 21 qa? Sepse ai është efekti biznesit që bën hoteli. Jap se ky treg vazhdon të jetë akoma i parregulluar në çdo momente, jap se kompanitë sigurimi do duhet të hyjnë lojë për të siguruar edhe me një pagesë ndoshta ekstra, pagesat e tjerëve të cilët ndoshta në këto situata të keq kuptimit apo dhe mashtrimit ndonjëherë gjendet të shkuar. Po, zgjidhjet janë që janë rregulluar shumë mirë këto punë, i ka rregulluar vërtet shumë mirë këto punë. Këto probleme ekzistojnë edhe në botë, nuk janë të pranishme vetëm tek ne, por natyrisht në masë më të vogël. Un kam fatin e mirë që punoj edhe me të huaj që vinë në Shqipëri, problemet janë shumë të vogla. Tani Flora, këtu do ta përballim pak bashkë, sepse në faqen zyrtare të Top Channel është bërë një sondazh i cili tregon se 54% e të gjithë anketuarve do të shkojnë ose do të bëjnë pushimet brenda vendit. 26% do të shkojnë jashtë. Do të thotë që me 26%, ndoshta unë nuk e di sa është në total shifra të gjithë atyre të cilët kanë marrë pjesë në sondazh edhe janë pyetur. Po 26% duke pasur parasysh që vjet në këtë kohë ka qenë shumë më shumë, arrit kuptoj që ka një fuqi apo një rënje të fuqisë blerëse të paketave apo parave për t'i harxhuar jashtë Shqipërisë. Pjesa më e madhe do i lënë paratë këtu. Atëherë, perceptimi i parë është që dy janë arsyet kryesore. Perceptimi i parë është që dy janë arsyet kryesore. Jo, ai nuk është perceptim, ky është sondazh dhe është verifikim i tregut real, por kaq sa kemi ne mundësi ta bëjmë me statistika, sepse sondazhi është i vërtetë. Sepse njerëzit kanë votuar vetë. Perceptimi i dytë që vjen nga këto përfundime është që e para sepse si vjet ka qenë kohë shumë e mirë. Pra, gjithë maji bëri diell, vetëm tani këto 2-3 ditë që po bie shi edhe ai preshëri me malije. Dhe njerëzit kanë shfrytzuar paketat ose po themi pushimet në Shqipëri që janë relativisht shumë më të lira se sa paketat që mund t'i blesh, sepse paketa më e lirë jashtë sido që të jetë ka një çmim të përcaktuar në atë all inclusivitetin e vet. Mm-hmm. Dhe njerëzit kanë shfrytzuar edhe këto pushimet individuale, pra vetë prenotimet. Pjesa tjetër është e vërtetë që tregu ka një rënje të përgjithshme të buxhetit, pra të ekonomisë, që i ka shtyr klientët, po themi pushuesit që të ndjekin paketat shqiptare. Dhe një herë, edhe agjencitë përgjithsisht bëhet i njëjti sondazh në të njëjtën periudhë për të kuptuar ose për të matur më shumë kanë shprehur dëshirën në vjet për të shkuar jashtë Shqipërisë. Ai thjesht sondazh është se nuk e kupton në mënyrë faktike, po. Eksakt. Këtë vit ka rënë. Do vije unë them që një nga arsyet kryesore është moti. Moti. Po, mendoj unë, nuk e di. Pastaj pjesa tjetër e ekonomisë është që duhet ekspertët e ekonomisë ta shikojnë se si. Mirë, po, Elona mund ta thotë më mirë për shkakun këtë pjesë. Ne kemi kohë, ne kemi ardhur në fund. Elona, faleminderit që ishe në program, ishe me ne, Elona Gjondejtaj, Flora Xhamani. Faleminderit po ashtu. Do të ndalemi këtu janë lajmet e Top Albania Radios që vijnë më një herë pas pak, ne do të rikthehemi për të vazhduar programin e mëngjesit. Wake up vazhdon. Përshëndetje, ju njohim me lajmet e orës 8. Top Albania Radio. Moti i keq dhe rreshjet e dendura të shiut kanë përfshirë Durrësin, mbrëmjen e Semërkurës duke shkaktuar probleme të shumta si dhe një viktim. Një imitur humbi jetën nga kontakti me energjinë elektrike. Viktima po nxiton të kthehej në shtëpi duke kaluar nëpër një rrugë plot me ujë pranë një kabine elektrike të përmbytur. Grupi hetimor në kushtet e motit të keq nisi hetimet për të zbardhur rrethanat e ngjarjes së rënd. Shtabi i emergjencës në prefekturën e Durrësit bën të ditur se po ndjek nga afër situatën. Një shpërthim tritoli ndodhi në orët e vona të natës në lagjën punëtorit të Fushkrujës. Lënda eksplozive ishte vendosur pranë lokalit shtatyjet, ku ishte vendosur një billboard i kandidatit të Partisë Demokratike Amdi Pasha. Fatmirësisht nuk raportohet për persona të lënduar, por dëme materiale. Gjithashtu u dëmtuar një automjet, ndërsa policia nisi hetimet.
Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj u lirua dje pasdite nga autoritetet slovene, ai u ndalua për disa orë në aeroportin e Ljubljanës mbi bazën e një fleti arresti të lëshuar për të nga Serbia në 2006, por procedurat nuk kanë përfunduar. Haradinajt i kanë marrë pasaportën dhe do të qëndrojnë në Sloveni deri sot kur gjykata të marrë një vendim. Sot nis për besimtarët musliman muaj Ramazanit. Sipas fesë islamike, çdo besimtar musliman është i detyruar të agjërojë për 30 ditë me radhë në shenjë solidariteti me të varfrit, si dhe të ndajë ushqimin gjatë këtij muaji me nevojtarët. Pas 30 ditëve agjërimi, muslimanët festojnë Bajramin e Madh. Fillimi i muajit të Ramazanit përcaktohet sipas kalendarit honor. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.